Shitë edhe kronikën pra në Maqedoninë e Veriut janë duke u zhvilluar dy palëzgjedhjes, presidenciale dhe parlamentare, por të mësuar më shumë, do kemi një lidhje të drejtë për drejtë me analistin Selahattin Xhezairi. Zoti Xhezairi, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Përshëndetje nga Tetova, është kënaqësi të jem pjesë e programit tuaj. Faleminderit. Pyetja parë që na lidh dhe natyrshëm është a ka favorit në këto zgjedhje? Kë shihni ju më përpara? Prendarovskin apo Siljanovska Dankov? Po, për shkak se zonja Dafkova i a doli të argëtoj në raundin e partë të presidencialeve, diçka më shumë se 360.000 vota, ndërkohë që oponenti i saj, presidenti aktual Prendarovski, të thuash ishte për gjysmë më pak, favorite është zonja Dafkova. Mirë po, si që ndoqëm edhe në kronikën tuaj, është një regu kushtetuese, një pragi cili e përcakton kufirin që duhet të arrihet për të zgjedhur presidenti dhe ky është 40% që famos që në rastin konkret nënkupton se nga 1.8 milion banor me të drejtë vote, zonja Dafkova duhet t'i siguroj jo më pak se 725.000 vota në procesin që duhet të siguroj këtë dalje të qytetarve sot në zgjedhje. Duke marrë parasysh retorikën goxhatë, nxehtë, e pse jo dhe nacionaliste të zonjës Dafkova dhe partisë që e mbështet atë VMRO DPMNE-s, shumë shqiptarë të këtushëm ngurojnë dhe sigurisht se kanë për të nguruar të marrin edhe listën e dytë për të votuar. Dhe në sytë e vëzhguesve, kjo shihet si një goditje për këtë proces dhe për këtë arsye është dashur të mbajnë llogari favoritet të Maqedonës në këto zgjedhje. Pa çka se, jo më larkë se pardje, shefi opozitës Maqedonës, Kristian Mickoski, pati një takim kokë më kokë me kandidatin presidencial të opozitës shqiptare, Arben Taravari, i cili në raundin e parë doli si humbës në betejën me kandidatin e frontit evropian Bujar Osmani. Për munges të njoftimit të plot se për çfarë është biseduar në takimin kokë më kokë të dyshes, Taravari Mickoski, spekulohet se pikërisht në qendër të vëmendjes ka qenë jo formimi i qeverisë së ardhshme, por motivimi i votuësve të zotit Taravari që të dalin e të marrin listën për kandidatin për president, kandidatet për president dhe kjo do të mund të siguron të 20%. Mirë po, duhet të presim deri në mbrëmje se çfarë do të prodhoj verdikti i qytetarve kur është fjala për zgjedhjen e presidentes së re të shtetit të Maqedonisë së Veriut. Zoti Xhezairi, a u intereson shqiptarve se kush zgjidhet president? Ndikon te këta? Po ndikon për shkak se para 5 vjetësh të rikujtoj teleshikuesit tuaj, fal votës shqiptarve, presidenti aktual Stevo Prendarovski e mori verdiktin qytetar. Tjetër punë do të kishte qenë sikur partitë politike shqiptare të kishin bashkërënditur veprimet e tyre dhe të dilnin me një kandidat. Rikujtoj pashtu teleshikuesit tuaj se në zgjedhjet, në raundin e parë të zgjedhjeve, dyshja Osmani Taravari siguroi diku 200.000 vota dhe po të kishin qenë të koordinuara, të bashkërënduara partitë politike shqiptare, sigurisht se, ma thot mendja, në balotazh do të shkonte kandidati shqiptar dhe në këtë rrafsh kujtoj se merit të mos them faj
ka Prishtina zyrtare e cila doli botërisht në mbështetje të bllokut opozitar shqiptar me të njohur me shkurtesën Vlend, duke kandiduar edhe tre përfaqësues të lëvizjes vetëvendosje në garat për zgjedhjen e legjislaturës së re të Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, që numëron 120 deputetë. Qartë, pse është kaq i rëndësishëm presidenti në Maqedoninë e Veriut? Po, konforme për kufizimit, për caktimit kushtetuese, presidenti i vendit duhet të jetë ajo figura unifikuese dhe në shoqërinë etnikisht të ndarë dhe jo gjitha që tolerante të Maqedonisë së Veriut, presidenti i shtetit do të ishte ajo figura përçuese e për të të i kaluar, për t'ia lënë të së kaluarës dallimet ndëretnike, pse jo edhe ndërfetare, dhe do të shtronte sado pak ndikimin e vet në uljen e tensioneve ndëretnike e mes partive politike, kështu siç u dëshmua gjatë kësaj fushate me paraqitjet publike të sidomos të kandidates favorite për postin e presidentit, kjo lë shumë për të dëshiruar. Shto kësaj edhe kërkesën unanime, do të thosha, para fillimit të zgjedhjeve të partive politike që presidentit të zgjidhet jo në zgjedhjet direkte, por nga parlamenti, kjo e bën më të arsyeshme nevojën që partitë politike, qofshin ato maqedonëse apo edhe shqiptare, të ulen e të bisedojnë në mënyrë që të përçojnë një sinjal se hasmërita apo zënkat apo inatet apo teket e aktuale t'ia lënë të së kaluara, sepse nga këto po shihet qartë se nuk ka dobi, nuk ka leverdi as njëra pa. Ne thamë që këto zgjedhje janë interesante për faktin që zhvillohen pra si ato parlamentare dhe presidenciale në të njëjtën ditë, por a janë ndikues? Presidenti i mundshëm që do zgjidhet ndikon edhe tek votat parlamentare në numrin e deputetëve të secilës parti? Parafërsisht, unë pres që dy kampet fituese të raundit të parë të zgjedhjeve, nëse nuk i rrisin votat, atëherë ta ruajnë atë volumin e siguruar. Kam parasysh këtu partinë VMRO DPMN me kryetar Christian Mickoskin dhe Frontin Evropian në Ballë, të cilit është zoti Ahmeti dhe partia e tij Bashkimi Demokratik për Integrim, ndërsa të dytët llogariten përkatësisht LSDM-ja e presidentit aktual Stevo Pendarovski dhe formacioni opozitar shqiptar Vlen. Nuk jam në gjendje të parashikoj se sa ka për të qenë thellësia e fitoreve në të dy kampet, që natyrisht se pastaj mund të reflektohet edhe në matematikë, aritmetikat politike, në negociatat për krijimin e majorancës së re parlamentare, sado që shefi i opozitës aktuale maqedonase Christian Mickoski nuk e ka fshehur dëshirën e tij që të ketë për partner koalicionin opozitar shqiptar Vlend, por po e përsëris varet se çfarë do të çfarë dhe si do të flasin kutitë e votimit që hapen sonte më njëherë mbas përfundimit të procesit zgjedhor në orën 19 dhe diku rreth orës 20:01-22 të natës së sotme do të dihet edhe verdikti i qytetarëve të Maqedonisë.
Ka thirrje të vazhdueshme nga opinionistë, ka thirrje të vazhdueshme nga politikanë, të cilët thonë që të bojkotohen zgjedhjet presidenciale. Çfarë sjell bojkoti? Bojkoti, të thirrje duhet të kuptuar si përgjigje ndaj mesazheve politike të dhëna nga tabori opozitar Maqedonas me kandidaten favorite Gordana Siljanovska Davkova dhe shefi i opozitës Kristian Mickovski, i cili jo më larkë se dje në rrjetet sociale postoi një fotografi me një ish ushtarak Maqedonas, i cili u thirrë edhe në gjykatën ndërkombëtare të Hagës për dhe u dënua, nëse në mos gabohem, për shkak të implikimit në konfliktin e armatosur të vitit 2001 dhe do thënë se një qasje, një qëndrimi i këtill e vënë në pozitë të vështirë edhe të preferuarin e zotit Mickovski blokun opozitar Vlen, blokun opozitar shqiptar, i cili nuk e ka fshehur dëshirën që të bëhet pjesë e kabinetit të qeverisës të zotit Mickovski, i cili, po them, është favorit në këto zgjedhje të përgjithshme në Maqedoninë e Veriut. A mund të themi, zoti Xhezairi, që këto zgjedhje janë më të paparashikueshme në fletën e parlamentareve? Unë thash, duhet pritur për të parë mbrëmjen e sontme, por poshtë lartë do tjetë një përsëritje e rezultateve për parlamentaret e kam fjalat e rezultateve të raundit të parë të zgjedhjeve prezidenciale. E veçanta është se këto zgjedhje do të jenë vendimtare për atë se nga do të shkoj Maqedonia prej nesër, për shkak se opozita e sotme maqedonase i ka rezervat e veta kur është fjala për procesin e integrimit në Bashkimin Evropian dhe konkretisht kur është fjala për përmbushjen e kushteve nga Maqedonia e Veriut, kryekusht është ndryshimi i kushtetutës dhe përfshirja e minoritetit bulgar në të dhe natyrisht se kjo garniturës së re në pushtet ka për t'i kushtuar shumë në qoftë se nuk le të them e sullohet për të zhbllokuar procesin e integrimit të vendit në familjen evropiane, për shkak se shumica e qytetarëve të këtushëm Bashkimin Evropian e shohin si alternativë të vetme, ndërkohë që forcat e tjera qofshin ato në pakic, do thosha jo modeste, nuk kanë ofruar ndonjë alternativë përveç asaj që e qon vendin në prehrin e lindjes dhe ndikimit ruso-serb në këtë vend, në këtë Republikë Jugoslave. Sa janë gjashtat që secila nga partitë që janë në garë të mund të marrin numrin e deputetëve të vetëm për formuar qeverinë dhe nëse jo, në rast se koalicionet pas zgjedhore nuk është se prodhon rezultate, mund të futet Maqedonia e Veriut në një krizë të mundshme? Po, për shkak të mos pozicionimit të qartë të partisë fituese që do të jetë Ashiqare Vëmëro DPMN-ja me numrin më të madh të mandateve, kjo nëse nuk prodhon krizë serioze politike, do të prodhoj tensione të cilat nuk kanë për të qenë vetëm të natyrës politike, por rikujtoj teleshikuesit se Maqedonia është një vend shumë etnike, shumë konfesional dhe qasja, retorika e opozitës maqedonase dhe kandidates
së saj për presidenciale nuk është se është një augur i mirë për një shtet që nëse nuk jeton në harmoni, të paktën të jetoj në tolerancë, shtok kësaj edhe prirjen e disa forcave politike, një grupimi politik shqiptar këtu që uron të zëmë pensionimin politik të oponentëve kryesor të ti pa kërkuar verdiktin e popullit tek shqiptarët, gjithë kjo e bënd të zymë të mozaikun politik ndëretnike ndërfetar në Maqedoni. Po nëse flasim për partitë shqiptare, a ka favorit mes tyre? Pa dyshim që favorit është Partia Bashkimit Demokratik për Integrim e Ali Ahmetit, e cila në këto zgjedhje të thosha e të i kaloi veten duke grumbulluar rreth vetes edhe partitë e minoriteteve si turqit, romët e boshnjakët dhe kjo shihet në gjykimin tim si një faqe e re në skenën politike të vendit. Për shkak se deri tani të gjitha minoritetet romët, turqit, boshnjakët, serbët kanë qenë të pozicionuar o nga VMRO DPMN-ja, o nga Lidhja Social-Demokrate Maqedonas, e kjo është herë e parë që minoritetet si romët, turqit dhe boshnjakët kërkojnë mbështetjen te një parti shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim, duke pranuar këto ditë edhe botërisht se fal kësaj partie, fal pararendësës së saj UÇK-s, fal marrëveshjes së Ohrit, edhe ata kanë përfituar të drejtat e veta pas 2001-shit që për hir të së vërtetës ishte një pikë kthese marrëveshje e Ohrit duke sjell vlera të reja në shoqërinë e Maqedonisë që deri atëherë ishte e mbërthyer nga intoleranca dhe pse jo shtypja e minoriteteve, pa përjashtuar këtu as shqiptarët që renditen për nga numri me njëherë mbas Maqedonasve. BDI pretendon të marrë 25 deputetë. Sa reale është kjo? Fushatë zgjedhore është kjo, por unë presë që numri i deputetëve të Frontit Evropian të jetë diku 20 apo 21. Po në këtë shifër, a është ndikuese në jetën parlamentare të Maqedonisë së Veriut? Gjithsesi është ndikuese, madje është edhe përcaktuese. Kjo varet natyrisht edhe nga sensi i politik i blokut fitues Maqedonas VMRO DPMN se çfarë kursi do të ndjek dhe nëse kanë nxjerrë mësime nga pësimet e së kaluarës për shkak se është Partia VMRO DPMN e cila në këto lojra politike ka një përvojë të hidhur. Rikujtoj teleshikuesit tuaj se një rëshqitje, si them të këtill, me pasoja e bëri nga fundi i viteve 90, duke anashkaluar partin më të madhe shqiptare në përformimin e qeverisë së asaj kohe me kryeministër Lupço Georgievskin, të njëjtin gabim me pasoja përsëri e përsëriti edhe në vitin 2006, përsëri duke shpërfillur vullnetin e shqiptarve që u pasirua në dhënjën e votave Partisë Bashkimi Demokratik për Integrim dhe edhe kjo
të njëjtës parti me një leadership tjetër i kushtoj. Kujtoj se për të tretën herë leadershipi i ri i kësaj partie do të masë mirë e mirë veprimin në mënyrë që mos ta çojë vendin drejt një krize të re në gjykimin tim të panevojshme, e cila përsëri mendoj unë nuk do të jetë vetëm politike, por edhe me ngjyrime etnike. A ka shqiptar që kandidojnë në listat Maqedonasë siç ka ndodhur dhe më herët? Ka shqiptar, Lidhja Socialdemokrate Maqedonasë, që aktualisht është në pushtet, në Mosgaboj ka dy kandidatë, njëri prej të cilve është edhe në pozitë fituese. Edhe vëmëro DPMN-ja në të kaluarën ka pasur, dhe kjo është një maturim, do të thosha, paksa i vënuar dhe paksa me turpi i partive politike, dhe në të njëjtën kohë flet edhe për atë ecejaket e vështira të forcave politike maqedonase, por edhe shqiptare, që t'ia lënë të së kaluarës paragjykimet dhe të shohin drejt asaj që emërtohet si e ardhme më e ndritur. Por, po e përsëris edhe njëherë në gjykimin tim, është për ta përshëndetur këtë krijimin e frontit evropian, i cili sa do kudo edhe e bën më të lehtë edhe fushatën parazgjedhore partijake, partive politike, njësoj si duhet përshëndetur edhe krijimin e grupit opozitar shqiptar Vlen, i cili ka tendenca që të braktiset fragmentarizimi i votës shqiptare, duke e quar edhe shoqërinë shqiptare këtu drejt një maturimi politik, pastaj i përket votuesit natyrisht shqiptar që të përcaktoj se kush është fituesi e kush humbësi, dhe konform kësaj të ndërtohen pozicione edhe për pozitat negociatore me palën Maqedonasë, me partinë fituese nga bloku politik Maqedonasë. Zotë Gjezairi, a ka rëndësi për shqiptarët se kush fiton zgjedhjet në Maqedoni dhe cila palë Maqedonasë? Po, ka si nuk ka rëndësi, por kjo nuk është në tagrin e shqiptarëve, siç nuk është në tagrin e Maqedonasëve të përcaktojnë se kush do të jetë fitues tek shqiptarët, pa çka se në të dyja palët preferencat janë parë dhe nuk janë fshehur as gjatë kësaj fushate rreth dy mujore në për të cilën kanë kaluar qytetarët e Maqedonisë së Veriut. Ne e thamë mes rreshtave, por unë duhet pyes drejt për drejt. Si pas jush, si është parashikimi në këto zgjedhje? Po, si pas meje, parashikimi im është se, dhe kjo nuk është vetëm parashikimi im, në blokun politik Maqedonasë do tjetë fituese VMRO DPMN-ja, nuk dihet thellësia e fitores së saj, në blokun politik shqiptar fitues ka për të qenë Fronti Evropian. Edhe këtu nuk mund të parashikohet me saksi thellësia e fitores, por numrat që do t'i prodhojnë këto dy tabore politike, në gjykimin tim kanë për të qenë përcaktuese edhe për zhvillimet e ardhshme që e presin Maqedoninë e Veriut, dhe konkretisht mendoj për formimin e qeverisë së re, kabinetit të ri qeverisës, për te sinjaleve që i kemi dëgjuar ditëve të kaluara për preferenca të ndryshme. Duhet pritur, dikoj unë, sovranin të flasë sonte,
dhe pastaj kemi për të parë se kush dhe çfarë qëndrime do të ndërtoj përsa i përket zhvillimit të vendit dhe pse jo edhe hapave se nga do të shkoj e Maqedonia e Veriut. Parashikoj se do të jo brenda ditës apo javës do të ulen tensionet, do të ketë negociata e negociata dhe varësisht edhe nga epilogu i balotazhit i raundit të dytë të zgjedhjeve prezidenciale, nëse arrihet apo jo cenzusi, dalja e 40%-shit, atëherë gjithçka edhe kjo do të jetë një shtesë, një kontribut në thonjza shtesë për ecuritë politike që do të, në për të cilat do të kaloj Maqedonia e Veriut në aspiratat që siç ka thënë gjatë fushatës shefi i diplomacisë së Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani, Maqedonia deri në vitin 2030 të bëhet antare me të drejta të plota e Bashkimit Evropian. Zotë Gjezajiri, unë ju falenderoj për këta analizë tuaj të detajshme që bëm bashkë në studion Rrethi 64. Shumë faleminderit. Ishte e kënaqësi.